in Boeing. Back in Boeing për të shkuar edhe tek miqtan të ftuarit tan. Ne këtu e kemi zakon që udhëtojmë dhe kemi destinacione ndryshme. Sot destinacioni kryesor është Dubai, ama nuk jemi jo familiar me një vend siç është edhe Londra. Në faktin që një nga komunitetet më të mëdha të çunave e gocave shqiptare ekziston edhe në Londër, të cilët u dëgjojmë nga ana tjetër jo vetëm zërin nëpërmjet WhatsApp call-eve, por u dëgjojmë edhe muzikën dhe artin që ata prodhojnë. Dhe në këtë kontekst ne kemi një djalë i cili është duke zhvilluar karrierën e tij artistike edhe në Londër edhe në Shqipëri, një rapper i ri i cili quhet Marko. Marko, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirë se të kapëm në Shqipëri njëra para punës. E s'ke ikur ende në Londër. Gëzuar dhe festat. Gëzuar. Nuk e di ai. A feston Krishtlindja, feston? E festojmë, festojmë. Pra, nuk ka shqiptar që si feston festat, ne i festojmë gjitha, kështu që Marko, ti je nga Tropoja. Po. Si origjinë të paktën. Origjinë, po. A ke lindur në Angli apo? Po, jam lindur në Londër, në Chelsea. Atë e kam prind prej Tropoja. No, nice. Fantastike. Dhe ke arritur ta mbash gjuhën, ëh? Pra, ta mësosh shqipe. Praktikisht he is Marko from Tropoja. Marko from Tropoja. Praktikisht. Kupton se çfarë ndodh këtu. Po, vërtet, vërtet. Taken. I dashur, ti vjen për të folur sot në Boeing lidhje me projektet tua, lidhje me muzikën rap, e cila me çdi un niset që herët e ka o e ka ose ka njeriu. Kur ke nisur për herë të parë të bësh? Për herë të parë, ta thon drejtën, kam luajt futboll. Okay. Edhe e kom lanë topin, se e më kanë vra, atër e kom vazhdu, po e kom vazhdu në shkollë pak si me ba, shish me ta thonë, kena ba freestyla në shkollë, edhe më kanë thonë shkon studio, atër kom vazhdu me shku në studio, edhe kom vazhdu me shkuj teksta, atër... Pra ka lindur në mënyrë krejt rastësore. Tash po i bje para 5-6 vite që kom vazhdu me shku, që ke filluar, edhe jom shku në studio, Nice. A është e vështirë ta zhvillosh këtë lloj karriere në Londër ku skena artistike është ndoshta më e egra po, në të gjithë Europën? Është shumë vështirë se atje janë shumë, çish me ta thon. Janë edhe të talentuar, po ka edhe shumë njerëz që e bëjnë këtë lidhje, ke nevojë për lidhje edhe s'di çish me ta thon, nair a diçka negative atje në UK. Është shumë Aha, ka pra është egër lufta, po thejë, shumë me njëri tjerë. Me shku ti, me bade që ka me kalu, me shku nelt, është shumë vështirë. Je, mënojnë me t'ullë poshtë. Me t'ullë, e këtë. Por, më këto, me gjithat, a këtu është më ndryshë, këtu janë më familjar? Jo ma, shish me t'allëm, pozitiv. Janë më mikë prica, më mikë prica në Shqipëri, them, edhe përsa i përket muzikës. Po. Po, ndoshta, me që kemi parë, se nuk e i vetmi, qumë nga Shqipëria që bërë muzikë në Londër, apo jo. Dhe me që kemi parë, ekziston një farë komuniteti që edhe bëjnë muzikë. A njëhni njëri tjetër në mbështeteni, a gjëri u mbështetje tek the OGs që kanë qenë shqiptarë si do qofë, po themi kështu, se besoj ka dhe më të vjetër në Londër, apo jo? Ka, po, por... One jam qishme veti-vetit, one me baj me shok të mi, veç me shok të lagjës, se baj muzikë edhe jam... Nice. Dhe shok të lagjës nuk janë shqiptarë. Janë shqiptarë. Janë shqiptarë, edhe ta? Të Kosovë, sënë. Shqiptarë janë në fund të ditës. Po, të shi, a bën rap në Shqipa, o bën rap në Anglisht, a bën në të dyja? Diri që dash, kom bo anglisht, me do fjallë Shqip, po e kom një projekt. E ke një plan që të bësh muzikë në Shqipë? E kom një plan me bo Shqipë edhe Anglisht bashkë. Të dyja bashkë? Edhe i bashkëpunim me do shukë. Kush ka qënë frëmzimi ju të më i madhë në muzikë? Kush artist? Ndoshtë ta është pyetje shumë e vështirë se kur pyet kush artist të vinë djetë në mund, po më thuaj tre. Në Shqipëni onë... Ku të duash ti? Nga kush je frëmzuar ti? Ku e gjena të inspirimin për ta bërë muzikën të ndë? Stilin e kujt do doja të ndiqje? Shumë e vështirë si pyetje, e di. Si artist, mund pëlqe dhe që 50 centi. Ma i mirë. Okej. Po kur e shef tani të brezi ri, nuk mendoj se, dhe më dhënë, unë të pakten, kam pasur idenë që 50 ndoshta nuk është nga idhët që ndjekin. Tani njerëzit ndjekin gjëra tjera, si Kanye West e stuff like that. Of course. Zdi, veç se kur e kom një muzikën për hitë parë, e kom pas edhe albumin në 50 centit. First of a time. Është edhe lidhja ndoshta. Edhe më pëlqen, më pëlqen. Tona kongt, edhe që i ka pas para 15 vite, I still love it, though. I still listen to it. Nëse më ndihmon pa kulla me një material të Markos, që mund ta dëgjojmë edhe pak, ndihet në fakt edhe influenca pasaj nga tjetër edhe elementeve të ndryshme. Jo, nuk është kjo. Kjo është By My Side, kjo është projekt, cili projekt është ky? Sa kohë ka që ka dalë?
Që 5 dit. Ah, okay. Ah, kjo është me i fundit. Kjo është me i fundit. Hajde, sukses. I cili është prodhuar këtu në Shqipëri apo në Angli? E kom bën në Suedi. Në Suedi. Mr. Worldwide, çuna gjithë ne. Sa në Shqipëri sa. Por në fakt është ai materiali tjetër, kulla nëse më ndihmon me elementet patriotik shqiptar, të cilët Marcos gjet që ti përfshi gjithmonë tek te produksionet tek veta. Ja një sekond sa të dëgjojmë një sekond të vogël. Po vdisni për të vallën e Tropojës, sa që kur e bëri unë gatili të gjithë dhe përfshi. Është bukur, është fantastik. Shumë e bukur. Me fat të drejtë, shumë. Është element shqiptar që ti e ndjen direkt në këngë, në çfarë do lloj këngë ta vendosësh, atë e ndjen të thërret Shqipëria kur e ndjen. Dhe stili që ti shton sipër është stil modern London drill, asi që vendosëm si jam ekspert i kësaj pune. Si London drill, po. Po e kom bë më London drill, po, bash ashtu. Qëndron aty në atë lloj. Po, është drill. Çfarë tematika është kanë këngët e tua? Po çfarë flet muzika jote? Po për çfarë flas? Për çdo gjë. Po, për çdo gjë, për historinë të më mënoj me bë me shkruaj tekste për çishme ta kam e far arsye po s'di çishme ta spjegu bash mirë është se a den çish dal TikTok e tash okay edhe kapin do çishme ta thon tash dhe flik 10 sekonda 5 sekonda 10 sekonda mundoj me shkruaj diçka që ndoshta bëhet diçka po diçka që të ngjej po në TikTok edhe gjuhet edhe ta njerëz e përdorin sa shumë klikime ashtu po sigurisht në aspektin e biznesit mendoj që është lëvizja më e zgjuar për diçka që do të promovohet kështu që është mirë Mark ne do të urojmë shumë suksese dhe rrugë të mbarë edhe në Londër dhe hajde prapa dhe vazhdo dhe bëj punën tënde siç e ke nisur shumë suksese gëzuar dhe festat njëherë me qira fjalë Ashtu, ndërsa ju qëndroni aty, ne kemi pyetur ku festohen më bukur Krishtlindjet, 069-4103 numri i telefonit, cili mesazhet tuaja, ndërsa ne ecim përpara me muzikë, destinacioni sotëm është Dubai, mos harroni.